Hapje e rrugëve është prioriteti të gjitha komunave shqiptare këtu në Maqedoninë Shqiptare. Vlerësuar historikisht në të gjitha zonat rurale, rrugët janë hapur me punë angari nga banorët lokal, ndonë se tani disa punë po ngritim në nivel institucional. Hapje e rrugëve të reja në komunën e Tearcës është e karakterit jetik. Tani në këtë kohë të re, në rajonin e kësaj komune, rëndësi të veçantë ju jepet rrugëve bujqësore, dhe kjo është një mundësi reale që të ngritet motivacioni i banorëve në këto zona për t'ju përkushtuar më shumë kultivimit të kulturave bujqësore. Për këtë ide, për konkretizim të këtij projekti, ju sjellim opinionin e kryetarit të komunës së Tearcës, zotit Isen Hasani. Ideja ka rrjedh nga brezat më parshëm gjishërit tonë, të cilët e kam patur ëndër në kohën e tyre, që një rrugë me vlerë të kësaj natyre që neve po e bëjmë realitet, pikrisht aty ishte frymëzimi kene që e vumë në agjendë për vitin 2016 në plan program aksional me vendim të këshillit si prioritet në një e dita, duke patur përkrahje nga Biroja për Zhvillim Regional për Komunat Rurale, për zhvillimin e bujqësisë, nën komponente me nevojat veçanta, dhe në rastin konkret ne shfrytëzuam një mundësi të kësaj natyre dhe jemi dëshmitar të një ngjarje ku ky vend po ringjallet atë që potencuat edhe ju konkretisht në zhvillimin e bujqësisë, pasi që bujqësia është lënë pasdore. Falënderim i veçantë po ashtu i shkon edhe kompanisë Enibau, e cila i ka krijuar punë mender në fazën e parë, kështu që tash jemi në fazën përfundimtare për realizimin e punëve finale, është kompania Net Invest që e përgëzojmë për seriozitetin e saj, dhe nga ditë e hon kjo rrugë me zotin para do të fillohet dhe do të përfundohet në javën që vjen, edhe me vendosjen e asfaltimit të kësaj rruge. Hapësira e rrugës në gjerësi do të jetë 5 metra, ndërsa në gjatësi 1 km e gjysë, dhe rëndësia e kësaj rrugë është shumë e peshë për arsye se veçanërisht në këtë rrugë në të ardhmen me automatizëm fshatin e Rashë do të kenë qasje shumë më afër pranë gjigantit, pra pranë komunës së Jegunovsit, dhe aty ndodhet edhe fabrika për shkrirjen e ferrolugurave në një nëndi. Neve parashohem që në të ardhmen edhe për ndërtimin e deponisë të materialeve të forta apo të ngurta që themi neve, pasi që në jug të fshatit në Rasht kemi hapësirë dhe planifikojmë që për materialet e forta të punojmë në atë drejtim të kemi një bazë të sigurt në nivel të komunës, pasi që trumbetohet se në nivel të rajonit të Pologut një deponi e kësaj natyre e shuajnë të rrugës të ndërtohet në mes të dy komunave Bërvenis dhe Vrapçisht, ndërsa duke e parë distancën neve do shkojmë nga jo për kompanitë ndërtimore të kemi kompani gjithsesi deponi afër në rajonin e komunës së Tearcës. Të shtojmë se kjo rrugë është bërë me të gjitha standardet e kohës, gjithnjë mbështetur në profesionalizëm të implementuesit të këtij projekti Net Invest Group dhe të parit të kësaj ndërmarrje, zotit Nexhat Etemi.